Socialistët të vendosur për të votuar nesër kodin e ri zgjedhor, ama deklaroni dham gjithçka opozitës, por PD-n nuk mund të mbajë peng procesin. Ilir Meta i përgjigjet akuzave të Edi Ramës, më mirë opozitar se tradhtar, zbato marrëveshjen e 5 qershorit, hap listat së pari për socialistët. Studentët kundërshtojnë mësimin në distancë edhe këtë vit akademik, por rektori mjekësisë Arben Gjata thotë se disa lëndë mund të jenë online. Dita 7 e grevës së naftotarëve të Ballshit shfaqën probleme shëndetësore, punëtorët nuk tërhiqen deri në marrjen e pagave të prapambetura. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 tonë ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Majoranca do të votojë nesër kodin zgjedhor pavarësisht mungesës së konsensusit të Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj. Edi Rama bëri të qartë se nuk mund të plotësohen kërkesat e të dyja opozitave dhe se procesi nuk do të mbetet pengi askujt. Kryeministri sulmoi ashpër presidentin Ilir Meta, për të cilin tha se është zhytur në fushat, por do të jetë humsi mat në 25 prill. Koha për dialog dhe konsensus mbaroi. Të hënën majoranca voton ndryshimet në kodin e ri zgjedhor. Edhe pse nuk ka dakordsinë të gjithë opozitës parlamentare nga selia e Partisë Socialiste, kryeministri Edi Rama deklaroi se do të synohet konsensusi për të mundësuar 84 votat e nevojshme për miratimin e ndryshimeve në kodin elektoral. Nesër në parlament do votohet. Dhe do votohet duke pas parasysh që konsensusi është tek kushtetuta, nuk është tek marrëveshjet jashtë kushtetutës. Shumica që vendos dhe vulos është shumica kushtetuese në parlament në fund të ditës. Dhe të tjerat nuk kanë më asnjë vlerë. Për hir të konsensusit, Edi Rama do të jap votën e tij pro, edhe pse është kundër idesë që një kryetar partie të kandidojë një herësh në katër qarqe. Unë jam deputet e gjithë Shqipërisë. Formalisht e vendos unë emrin në Vlorë apo e vendos në Tropojë. Kjo është diçka që vjen si rrjedhje nevojës që emri të jetë aty sepse kështu e do ligji. I bindur në fitoren e një mandati të tretë qeverisës për kryeministrin në përballjen e 26 prillit, humbësi më i madh mban emrin e presidentit Ilir Meta. Më i mërzitur nga të gjithë është Ilir Meta, sepse do humb zgjedhjet dhe do t'i humb zgjedhjet në mënyrë shëmbullore këtë radhë, siç e meriton në fakt. Të gjithë ne i kemi borxhe Shqipërisë. Ilir Meta është borxhliu më i madh ndaj Shqipërisë, sepse Shqipëria si askënd tjetër në historinë e vet e ka bërë kryeministër, e ka bërë krye parlamentar, e ka bërë president. Qa do më shumë kjo njeri që nuk rri rahat një sekond të vetme? Pas i prezentoj platformën e re digitale, kushdo antar i Partisë Socialiste do të vlerësoj me pik nga 1 deri në 5 punën e bërë nga deputetet e zonës, dhe më pas kjo vlerësim do të jetë një nga të dhënat që do të shqyrtohet para se të hartohen listat për Edi Ramën. Procesi për zgjedhjen e kandidatëve nga demokratët është një skandal. Nuk kam parë më herë me këto skandale që po ndodhin me këtë procesin e Komisionit Mishani. I shikoni që po ndodhi në për rrethe me këto kandidaturat e popullit që po mbledh Luli. Unë nuk dua në asnjë mënyrë në këtë periudhë që të dëmtohet Luli më shumë se ç'është vetë dëmtuar, se do na duhet. Kur duhen edhe 7 muaj nga dita e zgjedhjeve dhe e kaluara tregon se shumë çka ndryshon në mjedisin politik. Edi Rama e përjashton mundësinë e një koalicioni me Lulzim Bashën. Në rast se populli nuk e votbeson për të qeverisur i vetëm, ai paralajmëron largimin. Ditën që shqiptarët nuk do të më besojnë mua që të jem në rolin e kryeministrit, unë do t'i përqafoj të gjithë shqiptarët me një mirënjohje që asnjëherë nuk do të gjej fjalët për ta shprehur dhe do t'ju them puna mbar atyre që do marrin stafetën. Presidenti Ilir Meta edhe kryeministri Edi Rama përplasen në distancë në rrjetet sociale nëpërmjet një serie postimesh. Fillimisht ishte kreu i shtetit që u përgjigj deklaratave të liderit të majorancës bërë gjatë konferencës për gazetarët. Këshilltari i presidentit Edi Blushi, duke quajtur Ramën profeti i kokoshkave, i bëri thirrje të respektojë marrëveshjen e 5 qershorit dhe të hap listat për socialistët. I menjëhershëm ishte reagimi Ramës, i cili kërkoi Metës të heqë dorë nga ngatresat politike. Më pas, presidenti u kujtoi nëpërmjet një video kryeministrit kohën kur ai vlerësonte Ilir Metën.
Kryeministri Edi Rama i bëri thirrje presidentit Aleksandar Vučić të reagojë për deklaratat fyese të ministrit serb të mbrojtjes, teksa i quajti gjuhën e përdorur nga Aleksandar Vulin të papranueshme. Edi Rama mbrojti luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kryeministri Edi Rama ka reaguar ashpër ndaj dy deklaratave zyrtare nga ministri serb i mbrojtjes Aleksandar Vulin, i cili pa u kursyer në gjuhën përçmuese ka fyer kombin shqiptar dhe sulmuar drejt për drejt kreun e qeverisë. Rama ka kërkuar nga presidenti Aleksandar Vučić që të reagoj, duke theksuar se Schengen i Ballkanit Perëndimor është një proces në mbrojtje të interesave rajonale. Se s'ka mundësi që një antar qeverie i një vendi e cili ne përpiqemi të ndërtojmë marrëdhënie sa më të mira bashkëpunimi në vitin 2020 të jetë një goj kaq e shthurur dhe një mendje kaq e errët. Por pastaj kuptova që nuk ishte meme. Në këtë proces, Serbia nuk mundet të hapi gojen se për çfarë dhe për si dhe sa shpejt bijem dakord ne me Kosovën për të avancuar agendën brenda Schengenit rajonal. Kryeministri Rama gjithashtu është shprehur në mbrojtje të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Unë jam shumë krenar që për arsye të fatit që e deshi që t'jem të pozicion të merrem me politikë në të vite, kam mundur t'i njohë dhe t'i kem miq. Dhe jam miku i tyre deri në fund, në ditë të mira dhe në ditë të vështira. Dhe për mua ata janë çlirimtar, nuk janë vrasës. Vrasësit ishin në Beograd dhe në vrasës ka akoma në Beograd. Sepse asnjë autoritet serb nuk mund do të takthej për mbys historinë. Pas ankesës së tij në Twitter, Rama një ditë më parë ka marrë një përgjigje fyese nga ministri serb i mbrojtjes Aleksandar Vulin. Nëse Edi Rama do të kishte tru, ai nuk do të përpiqej të bënte një Shqipëri të madhe. Nëse do të kishte një mendje, nuk do të bënte një foto nën flamurin e një Shqipërie të madhe. Dhe nëse do të kujdesej për paqen në rajon, nuk do të lavdëronte vrasësit nga e ashtu quajtura UÇK. Nëse do të kishte fytyrë, Rama nuk do të përpiqej të portretizonte manastirët serb në Kosovë dhe Metohi si trashëgimi të popullit të tij në librat shkollor zyrtar të shtypur nga qeveria e tij. Vetëm në botën e cicërimave dhe mimikave, Rama, që e kujtojmë më shumë për çorapet e tij të shqyera sesa për idetë e shkëlqyera, mund të ndajë mësime. Shqiptarët janë një popull i nderuar i esat pashtoptanit dhe unë kurrë nuk do t'i identifikoja me Ramën. Pas mbledhjes së përbashkët mes qeverive Kosovë-Shqipëri të premten, Vulin nuk bëri thirrje të gjithë serbëve në Ballkan të bashkohen institucionalisht kundër Shqipërisë së Madhe, një ide që sipas tij udhëhiqet nga Edi Rama. Pas deklaratave të ministrit serb të mbrojtjes, Prishtina kërkoi reagim të ashpër nga faktori ndërkombëtar. Duke folur në intervistë për Vizion Plus, shefja e diplomacisë kosovare Meliza Haradina e Stubla tha se fyrje ndaj shqiptarëve duhet të marrin fund. Ministre e jashtme Kosovës, Meliza Haradina Stubla, në një intervistë për Vision Plus, ka reaguar ashpër pas deklaratave të ministrit të mbrojtjes së Serbisë Aleksandar Vulin, duke i cilësuar ato si të papranueshme dhe duke kërkuar që faktori ndërkombëtar të mos heshtë. Kemi një deklaratë të lëshuar, një kumtis për shtype cila është zyrtare e ministrisë së punëve të e ministrisë së mbrojtjes së Serbisë, ku i quan me gjuhë raciste, fyse, diskriminuese shqiptar, duke i referuar fondet që kemi krijuar ndërshtetror mes dy qeverive. Andaj për këtë do duhet të ngrihet zëri ndërkombëtarisht dhe faktori ndërkombëtar tragoj. Ministri Haradina Stubla ndalet edhe tek gjykata speciale, si dhe tek situata që është krijuar së fundmi në Kosovë. Kjo lloj gjykate dhe kjo lloj asimetrie në trajtim mundohet të krijojë një farë lloj barazie mes agresorit dhe viktimës. Dhe kjo normal që nuk do pranohet nga ne asnjëherë dhe nuk është diçka që nuk na bren si popull, i cili ka kaluar në përvuajtje të shumta dhe në për krimet gjenocidale të Serbisë. Dhe duke ditur që Serbia ende s'ka kërkuar falje për ato krime. Krye diplomati i Kosovës rrëfen dhe situatën e krijuar pas firmosjes së marrëveshjes në Washington, ku hapi ambasadës në Jeruzalem është kritikuar ashpër nga shumë vende që kanë mbështetur Kosovën që prej pavarësisë.
i qëndroni des hapjes ambasadës në Jeruzalem. Patjetër që po, sepse kjo është një marrëdhënie bilaterale, mund të them dhe besoj që do kemi mirëkuptimin edhe ndaj shtete e tjera aleate dhe duhet të gëzohen forcimit të Kosovës, forcimin ndërkombëtar të Kosovës dhe etablimit tonë përfundimtar në komunitetin ndërkombëtar si shteti pavarur dhe sovran. Të blot, intervistën e Ministres e Jashtme të Kosovës, Meliza Haradina Stubla, të parën dhëm për një televizion shqiptar, që pas marjes dëtyrës, do të keni mundësi ta ndiqni nesër në emisionin 7:5 në Vizion Plus. Por jo vetëm kaq, ka edhe përfaqësues të tjerë të ekzekutivit kosovar, të cilët do flasin për gazetarin Thimi Samardzhi dhe Hilda Gorica. Studentët kundërshtojnë mësimin online dhe kërkojnë rikthimin auditore pavarësisht rrezikut nga COVID-19. Ndërsa të rinjtë e quajnë të dështuar procesin e distancë, rektori i mjekësisë Arben Gjata nuk e përjashton që disa lëndë të jenë sërish online. Një muaj në ndën nga fillimi i vitit të ri akademik, por studentët nuk e kanë të qartë mënyrën se si do të zhvillohet mësimi. Ata nuk e mbështesin skenarin e mësimit online, pasi thonë se nuk ka rezultuar i suksesshëm për të në muajt e karantinës gjatë vitit të shkuar akademik. Nuk kam shumë informacion në lidhje me këtë, por mendoj se do jemi grupe më pak, me maska, me gjitha kushtet. Çfarë degës të kam? Teknik laboratori. Do e mbështesje mësimin online si skenar? Është pak i vështirë në fakt, sepse ne këtu në Shqipëri nuk është se zhvilluar shumë. Nuk është se jam shumë informuar për këtë pjesë, di që viti i ri akademik do fillojë në datën 2 nëntor, dhe me thënë drejtën nuk mendoj se mësimi online është një mundësi shumë e mirë, por ndoshta një ndërthurje midis të dyjave do ishte, më thënë, mënyra më e mirë. Se praktikat, sidomos ne jemi për teknik laboratori apo dhe të tjerët, duhet që të bëjmë praktikat në universitet. Rektori i Universitetit të Mjekësisë së Tiranës, Arben Gjata, sqaroi se mësimi online nuk do të përjashtohet nga procesi. Për lëndët teorike do të krijohet një platformë për formimin e auditoreve virtuale, ndërsa praktikat në fakultete dhe spitale do të bëhen me grupe të vogla studentësh. Kemi një platformë që ket mundësi komunikimin direkt midis pedagogëve dhe studentëve për pyetjet dhe evidentimin e atyre që marrin pjesë në leksion. Ndërsa në universitet në për sala dhe në spital do vazhdoj pjesa tjetër, sepse e punonjësve të shëndetit kanë karakteristike që duhet pa tjetër prania të tyre, se ndryshe nuk mësohet mjekësia, po si janë pranë shtratit smurët. Praktikat në për spitale për studentët duhet të kenë më shumë orë të dedikuara si pas gjatës. Studentët kanë shumë mirë teorikisht, nërsa shprejt praktike, në thëmë drejtë nuk janë në atë nivel që duhet, që dëshirohet. Kështu që ne nga vjetë filluam futjen e mbikëqyrësve klinik, pra gjithë mjekët e spitalit universitar, do jenë në një farë formë pjesë stafit pedagogik, në mënyrë që kur të vinë studentët, ai pedagogu përgjegjës të ndaj 1-2 të rinë mbrapa i mjeku, dhe të merren gjithë kohës me punën praktike që merret mjeku. Universiteti i Tiranës nxjerr rreth 250 mjek në vit, por ky numër sipas rektorit Gjata nuk është i mjaftueshëm për përballimin e nevojave të vendit. Operatori i sistemit të shpërndarjes së energjisë njoftoi mungesën e kësaj të dielës se disa zona në Yzberish, Mëzes dhe pallatet Çabej do të vuajnë mungesën e furnizimit me energji. Kjo pas defektit në rrjet që u shkaktua si pasojë dëmtimit të fiderit të tensionit të mesëm nga një subjekt privat i cili po kryente punime. Osho e bëri të ditur se punimet do të zgjasin disa orë, ndërkohë që nisën procedurat ligjore ndaj subjektit që shkaktoi dëmtimin. Naftëtarët e Ballqit janë të vendosur të vijojnë grevën e urisë pavarësisht se kanë nisur problemet e para shëndetësore. Asnjë nga përfaqësuesit dhe institucioneve shtetërore nuk i kanë vizituar deri tani grevistët. Në ditën e 7 të grevës së urisë janë shfaqur problemet e para shëndetësore tek naftëtarët e uzinës së Ballqit. Ne jemi shumë të lodhur, shumë të kputur. Nuk e kuptojmë çfarë po bëhet me neve. Por sot kemi nevojë për një serum dhe diçka se ndihemi shumë të lodhur, të kputur. Nuk kemi më rezistencë trupi. Duke filluar nga tensioni, aritmia, dridhje trupi, në base trupi është dhe pak hidratuar nga marrja ujit me sheqer. Por kazu a këtyre naftëtarëve shumë e qartë, nuk të rigjen. Nga rifillimin punës dhe lekët për të mbetura. 10 grevistët janë të vendosur të vazhdojnë rezistencën deri në marrjen e të gjitha pagave të prapambetura. Vazhdojmë, nuk të rishemi, jemi njësë kësaj punë. Deri sa ne marrëm drejtën tonë. Po s'pati reagim nga instancat shtetërore,
Nuk të rikemi. Nuk ka të rikemi basë. Nuk kemi govemi. Nuk kemi qëfarë në basë. Për momentin gjendja është rënduar, por janë të vendosur që pas vëndësuar. Të dhjetë të vdesim këtu. Qeveria, bejse ime ne dhe sa të vdesim ne. Me gjithë se ka kaluar një javë që nga momenti fillimit të grevës e uris, naftëtarët thonë se askush nuk i ka kontaktuar deri më tani për të negociuar. Duket se edhe gjatë muajve të dimrit turizmi do të jetë i kushtozuar nga pandemia, ministri Blendi Klosi thotë për Vizion Plus se do të vijojë mbështetja financiare për bizneset që operojnë në këtë sektor, por operatorët shprehen dyshues për rimëkëmbje nga kriza që ka shkaktuar COVID-19. Ndërsa turizmi gjatë muajve të verës u kushtëzua nga pandemia e koronavirusit, pikpyetje të shumë të ngrihen lidhur me turizmin dimëror. Në një intervistë të dhënë për Vizion Plus, ministri i turizmit Blendi Klosi thotë se qeveria është duke punuar në tre drejtime me qëllim për të ardhur në ndihmë strukturave hoteliere. Të vazhdojmë të mbajmë aleancën dhe dakordsinë me strukturat hoteliere që të përgatiten për këtë situatë. E dyta, të kemi mundësinë që të ndihmojmë të gjithë strukturat hoteliere me fondin e garancisë që ka ofruar do të lehtësojë shumë marrjen e kredive për turizmin shqiptar dhe kjo është një arritje e madhe që kemi dakordsuar tashmë me Bankën për Zhvillim Evropian. Dhe e treta shumë e rëndësishme është që të vazhdojmë të trajtojmë turizmin si një urë të fortë lidhëse ndërmjet anëve të ndryshme. Për ministrin Klosi, paketa e përbashkët turistike me Kosovën do të jetë një tjetër hap pozitiv, por për operatorët turistik të zonës së Korçës, pritshmëritë e zhvillimit të një turizmi të mirë për këtë vit janë shumë të pakta, referuar edhe situatës së shkaktuar nga pandemia. Kosovarët nuk vinë shumë këtu se ata e kanë afërsisht klimën si neve, nuk kanë det dhe janë prirur drejt bregdetit. Janë pushimet e kufizuara nga Covidi dhe pushimet nuk janë atë masë që kanë për vitet e tjera, që mund të bënin një javë në bregdet, një javë në vende malore, se edhe ekonomia ka rënë. Pjesa e mbylljes dhe lejimi brenda është me reduktime, më shumë se gjysëm kapaciteti, frikë nga njerëzit për të qëndruar brenda akoma, shumë që dhe kjo besoj se do penalizoj këtë. Pronarët e hoteleve, restoranteve e bujtinave thonë se nëse rikthehen masat kufizuese, atëherë situata do të bëhet edhe më e vështirë. Partia Demokratike akuzon qeverinë se kalon në mëshirë të fatit qindra familje të prekura nga tërmeti shkatrimtar 26 nëntorit, sipas përfaqësuesve të Selis Blu në Lezhë, janë bërë diferencime se takon në dhënies së dëmshpërblimeve. Shumë familje në Lezhë vijojnë të jetojnë në banesat e dëmtuara nga tërmeti pasi nuk kanë asnjë mundësi ekonomike që të zhvendosen. Partia Demokratike thotë se qeveria i kalon në harrez banorët, aq më tepër që shumë prej tyre janë në kushte të varfërisë ekstreme. Tone përndoi ankohet se ka fëmijën sëmur dhe bashkia nuk i ka ardhur në ndihmë, edhe pse ka trokitur në dyert e institucioneve. Tu s'ka ku fëmijë po, ka fukë bashkia. Kan tan kërë me vonesë në tre ton baldare. Kurse në Lezhë s'na kanë pranu. Kena bën kërkesë dhe me ke kena shoh për Tiranë, s'a ka fikur përgjigje. Tona pallati këtu. Po, pallati familjet të tjera kanë marrë. Familjet e tjera kanë marrë problemin për dan. Kanë marrë. Me çaj jetoni? Me tarna shkena, me tarna për zotën, fëmia janë pa punë. Partia Demokratike akuzon qeverinë se po bën seleksionime sa i takon dëmshpërblimeve që duhet të jepen për të prekurit nga tërmeti. Sipas Selis Blu, ndërkohë që po bëhet gati një vit nga fatkeqësia natyrore, janë me qindra familje që janë lënë në mëshirë të fatit. Kjo e hënë rikthe në miksionin Next, që këtë sezon të ri televiziv vjen me risi, por programacionit të Vizion Plus i shtohet edhe Kuo Vadis, një talk show që ka në fokus aktualitetin dhe politikën. Dy emisioni i shtohen nga e hëna programacionit të larmishëm të Vizion Plus në këtë sezon të ri. Në orën 15:30 për të gjithë të rinë të rinis Next me një sezon plotërisi e surpriza, e cilë do të vazhdoj traditën tashmë prej një dekade për të argëtuar dhe informuar rreth teknologjisë, showbizit, kinemaset të tjera. Këtë radhë në krate e Elvinuhu do tjetë bukuroshja Grete Alushi. Ata do t'i shoqërojnë pas diteve nga e hëna në të premte. Përrisia vjen me mua, por në fakt për tjertë vërtetës do kemi shumë. Kemi intervista, kemi një rubrik të dedikuar me fashion që do të ketë ftuar special për atë, do të kemi gjithmonë informacione shumë të ndryshme nga të gjitha fushat, sinema, çdo gjë. Do të thonë unë në fillim mi thash
logoja e duhur për Next duhet të jetë all in one, sepse do të ketë gjithçka në një. Do vendosin si gjithmonë si çtan fashion, për gaming, për loja të ndryshme, teknologji dhe personazhet që showbizi do gjithmonë që mezi po i presin, por ne nuk do i themi kush do jetë dhe i pari, kështu që do nisim mirë. Pas një pranije të gjatë në ekran me emisionin e mëngjesit, Pranvera Borakaj, këtë sezon vjen me një projekt të ri televiziv, një talk show në mbrëmje, i cili ngrej pyetjen e rëndësishme, Kuo Vadis, ku po shkojmë? Në fakt Kuo Vadis, apo e thënë në Shqip, ku po shkojmë, ku po marshojmë, është një thirrje në fakt të kohës që jo vetëm një qytetar shqiptar, por qytetarët në gjithë botën janë duke bërë në kohët e fundit. Në Shqipëri kjo është një pyetje akoma edhe më ulërice, duke pasur parasysh edhe lëvizje të shumta edhe dëshirën e shumë qytetarëve edhe për të lëvizur. Ajo që unë betohem që nuk do të ketë asnjëherë në Kuo Vadis është që nuk do të ketë analist politik, të cilët pa dashur t'i paraqykoj, i shohim kudo, edhe në fakt kemi filluar t'i lexojmë edhe mendjen kudo, edhe pa e dëgjuar mjafton që ta shohim si imazh. Do të përpiqemi që të flasim dhe të ketë një lloj etike edhe elite në personazhet të cilët do të jenë të ftuar. Maksimumi do të jenë vetëm dy. Do të qëndrojmë në formatin 8-8 ku edhe të merrim vesh. Këtë sezon autorin dhe ish moderatorin e 7:05-s do ta shohim në Prime Time çdo të hënë orën 21. Ku ngjarjet e rëndësishme të politikës dhe aktualitetit do të vinë përmes aktorëve politikë si dhe zërit të qytetarëve, me inserte dhe intervistat e përgatitura, duke sjellë më pranë publikut dimensionin njerëzor. Mbrëmja të shtunës riktheu spektaklin e humorit në Vizion Plus, duke nisur rrugëtimin në këtë sezon të ri. Alpazar vendosi rekordet shikueshmërie, duke treguar se mbetet zgjidhja e parë publikut kur është fjala për humorin. Hajde ta gëzojmë televizori, gëzuar! Albazar, show më i madh i humorit në skenën shqiptare, ngriti si parin të shtunën mbrëma, duke gozhduar teleshikuesit pas ekranit të Vizion Plus. Ufta me shikosh, urdhëno! Ufta me shikosh, na me njëzit deri në darkë, marë femijë! Batuta, aktualiteti dhe ironia ndaj fenomeneve të përditshme, solli rikonceptimin e këti sezonit të 7 me kastin e mrekullueshëm të aktorve emblem. A unë barbunja të vinë në anë, anës unë të ha barbunja në dërmit? Barbunë është loj peshku, anë është loj peshku. Se di, nuk e di. Alpazar, me prurjet e reja dhe risin në moderim, vjen në koncept si një televizion i pavarur me të qeshura dhe argëtim, edicion i cili pritet të jetë në krye listën e formateve humoristike më të ndjekura në median shqiptare të shtunave mbrëma. Po na kanë marrë për aktor turqë më. Po ta marri vesh ai kanë kolomboçi ku të aktorët të veshur në nëpetkun e karaktereve do të sjellin personazhe të ndryshme nga bota e artit, politikës dhe jo vetëm për të argëtuar ardhshësit. E qeshura do të jetë misioni i Alpazar Televizion. Edhe sportet e tjera elitare përveç futbollit mund të bashkohen bojkotit të ligës profesioniste. Presidenti i Komitetit Olimpik akuzon ashpër qeverinë për mungesë investimesh dhe shpërfidhje të kërkesave të sportistëve. Në një kohë kur futbolli ka marrë gjithë vëmendjen e vendit, sportet e tjera mbeten të haruara. I cili në një intervistë për Vision Plus thotë se në 30 vite nuk është bërë asnjë investim për sportin në tërësi. Sporti është, mund të themi, në ditët e saj më të zeza. Investimi në sport është mjaft i ulët, mund të themi sa për të mbajtur frymën gjallë. Qendra Olimpike ka rrethat olimpik, ne nuk kemi zyrë ato. Pra duhet kemi se zbën pak të një shtëpia jonë, e qendra olimpike. Shifni kush e menaxhon këtë qendër, bashkia. Shifni kush është brenda këtu brenda. Shifni, e keni shumë mirë, keni afër. Kreu i Komitetit Olimpik akuzoi qeverinë se çdo gjë që thot lidhur me sportin është e pavërtetë, ndërsa mori shembullin e Kosovës. Nuk kanë mendje për sport. Për këtë e them me garanci, për arsye sepse si president i Komitetit Olimpik kam shëtitur në të gjithë federatat, kam shëtitur në të gjithë aktivitetet sportive dhe shoh gjendjen mjaft mirëshme. Shifini Kosovën si e ka ligjin e sponsorizimit, shifini si e ka ligjin e menaxhimit të sportit. Vetëm atë ligj marrin. Pse është marrë Kosova në këtë, pse e marrë si e talon? Sepse Kosova ka zgjedhë më të mirën dhe do të heci më mirë. Dhe jo e kam thënë ku do në dhe, që Kosova ka përtjen shumë shpejt më mirë vëndi parë në Europë për sporta. Duke folur për bojkotin e kampionatit të futbolit, a i theksoj se diçka të tjelë i kërkon dhe nga presidentet e federatave të tjera. Kam bërë dy herë tentativë për të thirë presidentet, të gjithë federatat bashkë dhe të ngrejnë zërin për sportin. Nuk ka arsye,
nuk ka arsye, nuk ka logjik, nuk mund ta logjikoj fare që sporti të rrinë këtë gjendje. Rifillimi I sporteve elitare në vend nuk po shet drejt jeshile, ndërsa sportistët janë në pritje të një vendimi final. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë do takohemi në edicionin qendror të lajmeve, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Mirupafshim.